să te duci. A peruche moi. Înacement. Cuie moi, cuie. Irda. Bă, putin de cap catul roșii de prestu. Da vii să voi eu. Po fi praia mrugăs në makinia. Bă, mă, ti ke t'i orgim tua, do vii, sigur po vii în America. Hai, spizir angri coche tu në stot. Irda. Zonje mirë. Zot i madh. Oh, makinë tret për këtë javë. Hajde se do shpërthej, hajde shpej. Gjatë ke qenë mami se arritëm në Saran, edhe pakin. Pa ty thosht e cerik, moj. Qa thua? Da i s'pom dilë dhe deti mua. O si ore, që nga me pakujteshme dhe timonu, na knaqe. Mirë. Ko petën ti mati, kot. Mirë. Ja, dale. Ti dhe bukur sot. Që nga në bërë? Qa është bërë, moj? Patate. Qa patate është duat? Du, more, te farmë vili, ku tjetër? Far... Moj ti, seriozisht e keti me telefon duke ngarë? E tani?